Mos u mërzit se tani vjen lulja, Goni. Më sjell një zambak ose karafil. Po, kush mund të jetë? Vanda Msula! E presim! Pa mirë, pa mirë. Se keni qi, mirë keni qi. O, do me këtrune, pa zotin, o do me këtrune. O do me këpetla. Ala? Alo. Ala, mamu, ma? Mirë mbrëma, zotëri. O, gotë. O, është një shqetësim e madh për mu, gotë, nuk e kuptoj, po sa më ndoh kështu, ma vlla. Me se mund t'ju ndihmoj? Pa, në qoftë se ki 4, 5, 6, 7, 8 milion lek, më bëjnë punë. Ore, ju keni marrë për qef apo për hall? Në fakt kisha qef me të thonë hall. Po më le pak gotë, më le të fol, o gotë, o Po gotë, më le flisni, të fol pra se duket- flisni. Le të fole. Një gjë këto. Unë e kam marrë aeroplan, pe pa jashtë shtetit, aty ka stacioni aeroplanëve, mu më ka hunë valixha gotë. Po, Unë nuk zotëri, po gjej sa- valixhën time, kam 3 ditë me i pa brek. Po, sakt, sakt, zotëri, shumë mirë. Ne jemi ato që merren pikërisht me gjetjen e valixheve në aeroport. Jo, po jo, gjetë valixhën, pa po të gjeni valixhën, po bini këto, do valixhën time. Ha, s'ka aty. Ta ta, pa pa, pa, çfarë do? Ha, do valixhën, do valixhën, ja valixhën, haj valixhën, ka valixha, ka valixha. Ja valixhën. Po të shjetu. Po qetësoni, mor zotëri, qetësoni. Qetësoni, më dëgjoni me vëmendje. Ç'të gjë me vëmendje ore? Dëgjoni këtu. Çfarë itinerari keni ndjekur? Të valixhën këto. Po, po pra qetësoni, ha. Çfarë itinerari keni ndjekur nga destinacioni fillestar në destinacionin final? Mi fajmë një jo gjë bini ka shtëpia? Mirë, mirë, faleminderit zotëri, po po ju pyes ku keni qenë jashtë shtetit? Ah, për qef, më. I shtrëp të kockët, jesë ka rash jo më në myti ka kockët, në myti. O zotëri, në çfarë shteti mor zotëri? Në fillim ne kishim dy menje, am Turqi, am Greqi. Po mirë, si përfundim ku vendosët? Në Shqipëri. Shumë mirë, shumë mirë. Dakord, atëherë çfarë lloj valixheje ishte? Është Dolce Gabbana? O zotëri, po të pyes për markën. Ça marke? Ku ka më marka, ka 10 vetë që ka hy jero. Ça marke, do me thënë çfarë emri ka valixha, mor zotëri? Ah, pa, emrin nuk e kemë vendosur akoma. Po, mbi emrin ka tonit, familje, Sula. O zotëri, se ma bët nervin kaçurrel ma bët, më çmendët. Më se çmend, ka dal, ka dal e goc, ka dal e goc. A vash, qetësu, me nervin, shtrije me pjaste. Ah. S'ka Mjaft, problem. mjaft, lëreni, lëreni fare. A ka ndonjë të shkruar në valixhe? I qku në valixhe, po, po, a ka qëndisur dete me të në vetë? A ka qëndisur Van Damme and Dete Together Forever? Haha, na shkrive, na shkrive A fare, shkrive, na a, ma shkrive, po. ftiga, mu. E, o goc, rika ka të dy të fotografir, ka akli, më shkrish. A. Okej, okej, atëherë çfarë ngjyre ka valixhja? Valixhja është ke parasysh ata kashtën të mëllajt e? Po, po. Po. Pas keni qenë të mëllaj, a? A, ka në... Alo, alo, Ala, alo. ala, ala, pa, nuk më të vika zë, se të kapa, gafil të kapa. Aman, mor zotëri, ju lutem shumë tani më thoni çfarë ngjyre ka valixhja? Pa, 2 sekonda, pët, pët, më, më, tha, pët, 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 valixhja ka ngjyrë... Ke pasur gjë në kumllës ti? Po, po mor zotëri, ngjyrë kumlle më. Ja, ja, po prit, prit, prit. Kumll pa, a pa pjek më? Uf, po pse nuk thoni që në fillim që është ngjyrë jeshile? Ju lutem shumë. Ja, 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 këtë, ja, nuk ka këtë, këtë. Duhet të jem sa më i saktë se këtë luhet fati i valixhës time. Ashtu, ë? Po, mirë, kam bërë dakord. defekt të të menun. Kishit gjëra me vlerë aty në valixhe? Po që s'ka pas me... O, ka 2 sekonde, ja. 2 sekonde, sa është të koma biru telefoni tjera. Ala, kush e më shqetëson në këtë orë të vonë në intimitetin e vetmisë time intime, ala ma mama? Kush e? O të të tje? Ha, të më ha, bishku të fol, ha, që ta? Ha? Ha. E? Ashtu, ha? Alo. Mirë, pe. Alo. Ala. Alo. Ala, ma mama. Mirë mbrëma, mor zotëri, mirë mbrëma. Ma mama. Sa po i futëm të dhënat në sistem dhe me një... Pe, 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 më se fut, më se fut të dhënat, Pse? e jetën valixhën. Po si mor zotëri e gjetët se më çmendët fare. Unë jam këtu te valixha, ju më thoni e gjetët. Po, e gjetëm sepse nuk e kishim marrë fare me vete, kishim harruar në shtëpi.